Për përsesi, dhe adhe njerë për shëndetje përshëndetje edhe një herë, gronë edhe për ju në studio dhe për të gjithë të lishikueset. Ashtu, si që thate edhe ju ne njëng, në jemi në njën nga qëndrat më të mëdha antike urbano në Republikën e Kosovës, jemi në parkun arkeologjik Ulpiana, që na udeshen afërsesht 12 km për të arritur dhe këtu. Mirë po, për të folur me gjërsesht rrëth këti parku, këtë prambetës kam milot berishën për gjegjes për parkun dhe arkeologi. Mëngjese, zotre berishën. Mëngjese. Atëherë edhe nisim nga ajo si nis një dit e punës në parku në Arkeologi Kulpiano. Po, gjatë gjithë vitit parku mirëmbahet, kemi edhe një staf të angazhuar për mirëmbahetin e parkut, dhe të cilë të kam për detyr pra mirëmbajtën e përgjithshme të parkut, rrujtën e parkut, parkut dhe naturisht edhe për të marrë statistikën e numit të vizitorve që vinë për ta vizitu parkon, ndërsa gjatë periudës korek gusht ne angazhohëm i mënyrë intenzive në ullumtimet dhe gërmimet arkeologike, e me pastaj edhe gjatë shtatorit konsolidimet, konservimet dhe restaurimet nëse ato e në të para pama me program pra të gjitha strukturat dhe monumenteve. Ne jemi këtu tek një pjesë e parkut mirë për sigurisht hapsira e këti parku është shumë e madhe. Për momentin gjendemi në të ashtu quajturin sektori 2 dy, i dytë, uh, sektori ku gjendit nekropoli verior, uh, memoria, a, ku dhe ka fillu faktikisht, uh, 7 vite e parë, ka fillu gërmimet e para, ka fillu hulimtimet e para, të cilat edhe na ka mbo, do të thot, me dije se kemi të bëjmë pikrisht me, a, me qytetin antik të Ulpianës, praktikisht me municipium Ulpiana, por parku për momentin është i shtrirë në katër sektore, sektori i par përshin nga ato me transishmet pra pjesën kryesore të rrugës veri jug kardo Maximus, kras të cilës kalon kloaka maksima, kanali për shkarkimin e ujrave, Më pastaj kemi gjurëmet e një terme antike, gjurëmet e një templu i pagan, edhe kemi një bazilik uh, të fortifikuar, pra paleokristianit të shkullit të gjasht, ka dhe ka edhe struktura tjera nga të cilat mund të aveqoj edhe kullën në vërjore. Këtu ku jemi, është sektori 2, pra jemi dykurat 250 metra jashtë mureve rëthuset të qytetit të uh, Ulpianës, basta i kemi tek parkingu kryesor, pra në drejtim të jugut, i kemi edhe një bazilik tjetër të madhe, bashkë me një pakzimore oktagonale, ndërsa gërmimet arkeologjike do të zhvillohen këtë vit në sektor numër 4 tek ajo pjesë që ne e njohim si Justiniana Sekonda. Shikoni, këtu pra fillimisht kemi një qytet antik që është ndërtuar mbi renovet një vend banimi Dardan gjatë sundimit romak, pra prej shekullit parë dhe në shekullin e katërt. Pas në shekullin e pestë pasi ndodh një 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 termet rindërtohet qyteti dhe në kohën e Justinianit të Madh kriot një qytet i ri, më vogël, fare pranë që ne njojme më mërtimi një qytetina sekunda, aty ku dhe dhe vazhdojmë hëllëntime tona vjetore, sezonale, së se bashku me një kepë dërkomtar të prirë nga Ekoll Normal Superior, Paris Sans nga Franca, dhe të kemi edhe bashkëpuntor nga La Sapienza a Romës, student, praktikant, nga Universiteti Prishtinës dhe arkeolog të tjerë vendorë, bashkë me specialistat të fushave të ndryshme si arkeobotanist, specialist të kockave të kajshve, specialist të antropologjis fizike dhe ostologjis dhe të tjerë dhe naturisht të ceramikës dhe ne do, do të vazhdojmë pra olimtime tonat të cilat do tjenë të përkrahura nga fondit IPA 2 të bashkimit Europian në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës, Universitetin e Prishtinës dhe Ekole Normal Superior nga Franca e përmendët të, të të gjitha këtu informacione dhe sigurisht kjo është një zonë studime interesante jo betëm për arkeologët e vendur për studiues mirë po edhe për ndërkomtarët, cilë është ajo pjesa me veçante edhe për turistët kërë vinë në këtë pjesë? Uh, të themë sinqeresht uh, është pozita asaj uh, që na neve në ep një, një një pomje, uh, një pejsaj pitoresk, sidomos inkurajoj vizitorët të vinë në pjesën e kohës gjatë stinës severës pra në kohën e përendimit të djelit që është shumë e veçantë. Shikuar nga aspekti potencialit arkeologik, jo që e themon, po e thojnë kolegët e hujnë dërkomtar, është një pompej i vogël. është të arzakunisht mirë i mirë në bajton, sfida ma ma dhe është qështja pronsis, e cila unë mendoj se do të do të zhidhët shumë shpejt me eksproprimin e një si prej 12 hektarësh, dhe pastaj me që në të armën të shkryot edhe mundësia që një operator i veçant të hapë një kafiteri, një dyçant të suvenireve, ta të, të materializojmë edhe në aspektin që ne mos t'jem vëtëm barë e bugjetit të konsoliduar të shtetit ton, po dhe të gjenerojmë fonde për ta mirë në bajtë pakten, ta kemi pra mirë në dhe si tjetër do tjetë edhe punësimi i ciseranve që është i domësdoshëm, punë të cilën ne kryim vetë kur ke mundësi dhe pastaj uh, mendoj që dhe ta bëjmë një shenjëzim të rëndësishëm në arkeoturizmin e Balkanit të cilën unë e preferaj të quaj ga dishulli i lirik. Um, e përmendet të uh, gjitha këto mjërë për ndoshta janë të varur adhe këto elemente që po i përmendni në mënyrë që kjo pik të zhvillot edhe më shumë dhe promovot si pik turistike? Promovimi i turizmit kulturor dhe arketurizmit në nënkuptan përshirja disa komponenteve. Pra, du të ketë edhe mundësit lokaleve, hoteleve, pra të centrave ku mund të akomodohen turistet. Tashme veç i kem një dy vënde ku këtu mund të vendosën turistet, Du të ketë edhe një guid, apo një udhërëfim të i cili uh, mund të nëzit pra zhvillimin e arke turizmet, pra duhet të kryon para kushtet. Për të kryu këto mundësi, atyre duhet që të shikojmë mundësin edhe për uh, trajnimin e stafit të ri të arkeologve, do me thome background arkeolog, por edhe të cizerove të ndryshëm të cilët do të janë gjendet të njojnë në disa gjutë uja e posësërës gjuna angleze dhe me pas taj të kalojme të këpjesa e, e distribuimit dhe të promovimit e, e, digital me krimin e QR kodeve, pra bon e, QR kodet ku e, vizitorët mund të avendosin vetë sa informacion dojnë, që farlo informacionit dojnë, dhe të jenë të kënë të qashëm informacionin për këtë lokalitet. Të cilën unë me ndojë se mund të abëjmë, sepse ne kemi një rinit të shëndosh, shumë të mirë, shumë entuziaste dhe kemi një përparsi ndo shta në raport në vend të rajonit një njofës të gjurës anglezit që nga mosha më njëmë. Për drejë sa e përmendet edhe stafin, sa ka staf të mjeftuashem dhe sa është vështirë ndo shta të bët një pun, një përkujdesje i gjithë kësa i hapsire të parku, duke pasur prasysh edhe interesimin atyre vizitorve që duhet pritur dhe ndo shta që përgjigjen se kërështë edhe pyetjeve të tyre të shumëta, koreshtjes të tyre, historisë historis, historis këti parku. Ne kemi për momentin të angazhuar 7 punojnës, në nëndrimin e parë, do thonë, lokaliteti më thon, brojët ruët 24 orë, qatë 24 7 i kemi 7 punojnës, 4 janë gjatë ditës të cilët të kanë për detyrë mirë në bajtjen, pra kositjen, ujitjen, shushrimin e vizitorve të grupeve të mëdha, dha, pas të kemi edhe në rojët të nëndrimit e 2 dhe nëndrimit e 3, fatkesesht nuk kemi të citeranë, ndoshta du të përnoj më shumë për ta nëzit që të intereson të rinjt dhe të angazhon pra në të ardhme nësit si cëran edhe unë më ndoj se gjithë këti viti du të kemi edhe vullnetar se përse tashme kanë shprehur dëshir shumë nga diaspora pra diaspora jonë kanë shprehur dëshir që gjatë verës të vinë të angazhon edhe si vullnetar ne kemi një program, Ministria Kulturës e ka organizu një program që të dy jepet mundësia të angazhojnë pra edhe si vullnetar, qofë në hulumtime, apo dhe në prezentim të këti lokaliteti. Përveç Ciceronit, që e tha që sigurisht është mëse e nevajshme, në mënyrë që uh, të bëtë edhe një vend edhe me një uar, jo vetëm për turistët vendur, mirë për të keme edhe të huaj, të interesuar edhe nga shtetet e tjera, qka tjetër duhet të punohet rrëth këti parku në mënyrë që të njët edhe më shumë? Më më ndoj se është një qështë shumë logistike që mund të gjithë shumë letë, pra elektrifikimi. momentin që kryt elektrifikimi, atëhere mund të kryon edhe QR kodet dhe të kryot një web dhe pastaj taj nëse nuk është i qashtë shumë ciceroni në momentet të cektuara, njëri individuale e si cili vizitor në bastë interesit të ti ose saj, mund të amer informacionin duke skanuar QR kodin dhe duke marrë informacionin atësa i interesan. Pra tjetë informacion bazik ose i, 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 i përgjithë shumë dhe kjo du të bëhet fillemesh duke u kryuar, pra duke u instaluar rryma, e cila mund të ndimojnë shumë edhe në vendosin e CCTV kamera, pra të mbikëqyrës e përgjithme, sepse është një aral shumë i madhë për të ambrojtur, dhe me pas taj ne mund të ashojmë edhe mundësim pra të promovimit në formë edhe të të shkrimisë të gjallë, që të Living Heritage, duke patur edhe statistë të ndryshëm të veshur me veshjet qoftë të pike të kohës të prius romake, të dardanve, apo dhe prius bizantine. Nërsa për të arritur dhe rektu e thash një fillim që duan afërsisht 12 km dhe nuk është të veshtirë nga Prishtina, apo edhe në qovë se vinë edhe nga qytetet tjera, në mënyrë që e shohem edhe gjatë rrugës që ka edhe tabela, është gjithë që informuse për dhe gjithë ata që duan edhe vinë të vizitojnë këtë hapsirë? Unë mund të kësha pas dëshirë, po është lice, unë pas dëshirë që ndoshtë të kriot mundësia të kriot dhe një një rrugë apo shteg i biciklistave, sëpse ka shumë të interesuar që vinë me bicikleta apo dhe me trotinet elektrikë. Falemderit shumë për kohën, uroj që ne të shihe me së kërështë edhe herave si tjera, planeve që ju dhe të zhvillone në këtë park dhe të ju përcilëm hapas hape në mënyrë që kjo hapsir e parkut arkeologi kulpiona të njihet edhe më gjërseshtë. Ishte knasi.